ishte opinioni I ti mbi qëndrimin e departamentit aktual të shtetit ndaj çështjes së Kosovës? Ne jo më larg dëgjuam, kemi dëgjuar edhe ambasadorin Hill të Amerikës në Serbi që shprehet pro-Serbisë, kemi pas edhe deklarata të dërguarët posaçëm amerikan të cilët më tepër kanë qenë vrejtje për Kosovën edhe qeverin Kurtis se sa mbështetje për shtetësinë e Kosovës. Nga ana jonë, jo vetëm unë, po të e fillu nga Zoti Dioguardi edhe disa edhe shok tjerë që morën pjesën në diskutim, ne ja bëm ditur ati si ne kem besu shumë ma shumë, kem pas besim që administrata e prezidentit Biden do të në qashtin e Kosovës do të meret ma me drejt, ma me drejtësi, do të tjetë ma e angazhume. Jo të vazhdoj politikën e prezidentit Obama të tjalej Evropës edhe vetëm të meret me përkraje, qka do që të Evropa bën me përkraje. Na kërkum, ja bën me dija atinej, një mënyrë e vrejshim, nuk tha mënyrë decidive që kanë punu keqe që ashtu, që nuk e thojnë ata zyrtarët, mirë po e vrejshim ne që aje ka të qartë se departamenti I shtetit të administratës Biden në një mënyrë ka dështu në qashtje të Balkanit përëndimor, qashtje të konfliktit me Serbisë e Kosovës, jo pse ka dështu kë vetë, ka dështu Evropa, edhe këta duke përkrahur Evropën në mënyrë qorras, symbol pas një mënyrë, jo krejt, po me gjithat e vendimet e Evropës, gjithat mira, në regull, Escobar në doli për zim, gjithat, apo përton, në më thonë, një mënyrë nuk e mohoj që departamenti I shtetit nuk o ka punon mirë, mirë po premtoj që do të bashkëpunon me ta, do të bisedon me ta në lidhje me këtë qashtje, do të shfrytëzoj kanalet e veta. Kjo duhet parë në kontekstin e pas gjedhjeve më shumë se sa deri në periudën. Kjo është shumë, asë që tash është, tash jam gjithë koncentrume në gjedhje, me thonë drejtën vendimet mdoja, na nuk mund të presim. Mirë po, kjo nuk do thotë që ne nuk do të vazhdojmë, sepse ti vetëm veç e ki një kongresmen përgaditun për qashtje tonë. Me natërështë që ne si ligë, po mundohem me forca tona, nuk është I nivelli, së kërë kemi bisedua dhe majhere, nuk është nivelli I kohës Bidenit, Dollit, McCain, John McCain, sa tërë kanë qinë kona tjera, kur të pas kanë do gjenocidi e gjitha. Angazhimi është tash ma I vogël, fuqia liks është ma I vogël, për ashtu se duhet e din vetë, që duhet me pas mjetë për me dëpërtu e këto. Mirë po, ne si ligim ka bojmë punën tonë me forca tona duke shfrytzu, ala, forcën e Joseph Diogardit me gjitha me moshën që ka, edhe të shërlit. Me njohje që ka, njohet, do më dhënë që nga koha që ka qenë kongresmen dy seanca. Aty është puna, sepse ti duesh me pas një afërsi, nuk është pytja vetëm me shkute një kongresmen e me thonë, o, po të jepë kontribute, a, nuk do të thotë që të bëjsh për vete. E ke edhe misin, besimin, mes një një tjetën, e ka nivelin matë lartë. Edhe unë e bile, kështu si për shako, thash, po, do t'ishte mirë, mos me prit vest ligën, po dhe të punë, 500 shqiptar, aty jëmë 435 kongresmen e 100 senator në Amerikë. Zotja Agim, një ditë më parë, ju më thatë se do t'ishit në festimin e ditindjes të 84 të Zotit Dioguardi. Si shkoj kjo ditindje, është ditindje familjare, por sidoqoftë është një përvjetor I një personi që ka dhënë kaq shumë për kombin shqiptar. Kjo me të vërtet ishte një festim I vogël familjar, sepse ne shpesherë si ligë jemi afu Hartford për të vite sa që shumë festa I bojmë bashkë, Dioguardin e thirin për Thanksgiving me familje që ndronë me neve e kështu. Po kësaj radhe ditëlinën nuk ishim mundësi të festojmë në një mënyrë matë madhe, ma madhe shtore, gjithë për ashkak se edhe Shirley ka pas një ndërhyrje kirurgjike, mirë po ishte mirë, e po atë e shini edhe vetë foto që I kemi qitë, edhe ajo mori pjesë, e për shkak saj s'kemi mujtë me bonë një organizim për madhë, mirë po, aqë bukur nga ka dalë, aqë shumë o da I lumë të rgjo, se ajo kresori atë që gjo të juvarë I ka një në vetën të lumë tën, me një grupë në prej nesh, me familje, kështu që aqë bukur kemi kalu sa ka qenë një projektim I jashtë zakonëshëm, me thonë drejtën, gjë. Kemi nëjtë disa orë, ne ishte
temat e ndryshme, po gjithmonë që është ja kontore e zanë vendin e parë. Po jurojmë të gjithë të mirat ati gëzuar edhe shërlit të shkuara, edhe besoj mot 85 vjetorin do të tjetë një gjarje madhe. Do të menojmë për 85, bojmë diçka pak më ndryshe, inshallah jemi të gjithë mirë edhe bojmë pak më shumë për to. Se ai e meriton më shumë se çdo kush për besë, e meriton. Zoti Agim, këto ditë ndodhet në New York, në Shtetet e Bashkuara, edhe presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, i cila, nuk e di sa e keni ndjekur, ditën e djeshme madje ka qenë edhe në me kadetët e West Pointit, edhe një vlerësim kaq i arsyeshëm për presidentin e një shteti të vogël si Kosova nga ushtarakët të cilët janë shok me ata student kosovarë që studiojnë në akademin e West Pointit. Si e vlerësoni këtë fakt? Për bes, unë isha i impresionum, kur e pash atë sekuencën, edhe në Twitter, se në Twitter jëmë shumë aktiv dhe për cila, edhe ka qenë diçka madhështore. Kjo, se këtu e she përkrahjen nga pjesa burimore, nga njerëzit, jo nga politikanet, nga populli. Do më thonë, populli Amerikan e din që kombin shqiptar e ka mik me të vërtet, e ka mik tash, kur kush perfekt nuk është, po e vërteta është ato që ka e tha edhe prezidentja që Kosova është shteti ma pro-Amerikan në botë. Ajo disponim, ajo brojëritje, ajo pastaj fjala prezidentit ishin madhështore, unë isha impresionum, edhe dash zotit të vazhdojmë me këto paraqitje, është penari kur e ke diken që të paraqet si duhet edhe aty me të drejten, është një rëndësi shumë e madhe, që lideret tonë të kenë paraqitje para tjerëve. Unë menoj se për në Balkan jemi numër një, se ka njerëz që menojnë ashtu kështu, kanë interesa, unë s'kam interesa, si ta kom thonë edhe për para Rafael, jam i përbetum i pavarur, po njerëzit kur thonë, o, e përkrahe rrugovën, o, kjo rrugovist, e përkrahe UQK-n, o, kjo është i UQK-s, e përkrahe Albin Kurtin, o, kjo është i Albin Kurtin, jam rrugovën, po. Nëse u që teja është ka liftan për liri, bala, i komi për kra, më shmusha me marrë unë e vetë pushken, bile për më nëndë sonë, për më marrë në sa ma shumë të animoj, që ajë që është nga i gatë që me marrë pushken, ketë pushk, ketë pluma, ose kryeministri Kurti, i cili e ka një betejt jashtë zakonisht fështirë, ta them njërën më sinqerë, jashtë zakonisht fështirë të mbrojtis se integritetit e sovranitetit shtetit tonë, se nga këto sulme, nga njerëz jo parimor, nga njerëz me interesat ndryshme, mos flasim për Serbinë, për të cilët e dim për Serbinë, se ata s'kan, ata sot ekziston kjo tokë, ka më mundu me shkatru Kosovën, mirë po, da e kemi mri shkallën, në cilën ajo s'mundet më me na arri, me na shkatru. Mirë po, na shkakton probleme. Prandaj, kjo është, do më thonë, kure kemi një përfasim të shtetit, adekuat e të denjë, ajo të arrit vlerën edhe në botë, të arrit vlerën edhe në botë si shtetë. Ne kem nevoj për ato edhe jam shumë i lumtur me paraqitjen e këtyne udhëheqësve që kemi, nuk thom që s'ka vrejtjen ta, nuk thom që s'ka gabime, vetëm shpresoj një gjë, që këta duhet ta kuptojnë se udhëheqjen e Kosovës e kanë marrë në momentet më vështira kur Kosova zdu me personalisht me shakur këna, kuptam, mirë po. Kosova, momentin kër e kanë marë qeverisjen, zoti Albin Kurti, zonja Vjosa Osmani, Glauko Njufca, edhe një pjesë t'yne, ka qenë para shkatrimit. Këta ishin kandidatet e shpresës dhe ndryshimit. Pra ndaj kemi votu. Unë si i pambarur, i kom votu e me zemër, edhe me ta thonë drejten deri sot, nuk i di ato, nuk moj me fol për ekonominë e mbrendshëm, rezultatet, këto rezultatet ato, por në veprimet e tyne, në krahasim me Serbinë, gjithë këtyne që ka e në qeverisje, janë, kanë qenë stoike, kanë qenë të menqura, pëse thotë tjertë, jo në apreshen me këta, në apreshen me ata. Ata jënë zgjevë, e kanë kuptu, historikisht duhet me kuptu që ne i kemi zgjevë që ta mbrojnë interesin e Republikës Kosovës. Ta s'kuj tjetër.
Normalisht duhet me bashkëpunu, normalisht duhet me koordinu. Mirë po nëse të vjen punë aty me shkatru vetën, si që ka shkoordinon më askon, ty shbyrë nevoj, si nevoj me koordinu. Prandaj, është kufini I koordinimit edhe në dëgjimit edhe ato. Neve në kanë një muë e për shlirim, po ta them sincerisht, shlirimin e bën populli vetë, e ka bo u qëkëja. Nëse si shte bo lufta u qëkës, nuk do të kishte arë shlerimi, as do të kishte ndërvirët natu, së të kush ka donë. Edhe Skënderbeu ka një muë Evropën 25 vjetë, edhe s'kemi kërku kur gjopi Evropës, për kundra zi Evropa visë në ka këtë me të keqë. Me këshu realitetin kombi shqiptar, Evropa kombi shqiptar I ka shumë bëjtë, se për ato 25 vjetë, 20 vjetë ku kishë vërit Turqia. Mirë po, na s'kemi kërku asë gjopë për t'yune, edhe ata s'kan drejt me kërku për I neve. Nëse kanë da kanë një mu me fitu lirin, nuk kanë drejt me në një mu me hub lirin.